Europa jep alarmin për ChatGPT. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Regulatorët dhe agjencitë e zbatimit të ligjit në Evropë po kërkojnë mënyra për të ngadalësuar nxitimin e njerëzimit në të ardhmen digjitale, pasi janë të alarmuar nga rreziqet që mund të vinë nga platformat gjeneruese të inteligjencës artificiale. AI, si ChatGPT. ChatGPT, i cili u përgjigjet pyetjeve të përdoruesve në formën e eseve, poezive, tabelave dhe kodeve kompjuterike, regjistron mbi 6 miliard vizita që nga dhjetori. Europol, Agjencia e Bashkimit Evropian për Bashkëpunimin në zbatimin e ligjit, paralajmëruan në fund të marsit se ChatGPT, vetëm një nga mira platformat e inteligjencës artificiale në përdorim aktualisht, mund të ndihmojë kriminalët me phishing, krijimin e viruseve kompjuterike dhe madje edhe akte terroriste. Nëse një kriminal i mundshëm nuk di asgjë për një zonë të caktuar krimi, ChatGPT mund ta përshpejtojë procesin e kërkimit në mënyrë të konsiderueshme duke ofruar informacione kyçe që më pas mund të eksplorohen më tej në hapat pasues, thuhet në raportin e Europol. Si till, ChatGPT mund të përdoret për të mësuar rreth një numri të madh të zonave të mundshme të krimit pa njohuri paraprake, duke filluar nga mënyra se si të hyni në një shtëpi të terrorizmi, krimi kibernetik dhe abuzimi seksual i fëmijëve. Muajin e kaluar, Italia vendosi një ndalim të përkohshëm të ChatGPT pas një defekti që ekspozoi skedarët e përdoruesve. Bordi Italian i të Drejtave të Privatësisë Garante paralajmëroi krijuesin e programit OpenAI se do të gjobitej miliona euro derisa të adresonte pyetjen se ku shkojnë informacionet e përdoruesve dhe të vendoste kufizime moshe në platformë. Spanja, Franca dhe Gjermania po shqyrtojnë ankesat për shkelje të dhënave personale. Dhe këtë muaj Bordi Evropian për mbrojtjen e të dhënave të BE-s formoi një grup pune për të koordinuar rregulloret në të gjithë Bashkimin Evropian prej 27 vendeve. Është një thirrje zgjimi në Evropë, tha për Yahoo-s ligjvënësi i BE-s Dragos Tudorace, bashkësponsorizues i aktit të inteligjencës artificiale, i cili po finalizohet në Parlamentin Evropian dhe do të krijojë një autoritet qendror të inteligjencës artificiale. Duhet të dallojmë shumë qartë se çfarë po ndodh dhe si ti përcaktojmë rregullat.